Prokuroria e Përgjithshme vendon akuzë tre deputete kuvendit të Shqipërisë, Astrid Veliaj të Partisë Demokratike, Pierin Dreu dhe Arben Doga të Partisë Socialiste. Drejtoresha e kabinetit të prokurorisë Fjorida Ballauri bëri publike në një konferencë për mediat akuzat që rëndojnë ndaj tre deputetëve. Deputetët Arben Doka dhe Pierin Dreu janë marrë në cilësinë të pandehurve pasi akuzohen për veprën penale të goditjes për shkak të detyrës, parashikuar nga neni 237 i kodit penal në dëm të shtetasit Gens Trazimiri me funksion deputet. Gjithashtu, është marrë në cilësinë të pandehurit edhe shtetasi Astrid Veliaj me funksion deputet në kuvendin e Shqipërisë, i akuzuar për veprat penale të ndërtimit të paligjshëm dhe shkatrim prone. Sipas organit qendror të akuzës, është vërtetuar nga kamerat e sigurisë të kuvendit se dy deputetë socialistë, Pierin Dreu dhe Arben Doka, kanë goditur me grushtë deputetin demokrat Gens Trazimiri në ambientet e parlamentit shqiptar gjatë seancës së datës 10 korrik. Sipas kallëzimit, në datë 10 korrik 2014, në ambientet e kuvendit të Shqipërisë, deputetët Doka dhe Dreu kanë goditur për shkak të detyrës kolegun e tyre Trazimiri. Rezulton se deputeti Trazimiri është goditur për shkak të deklaratave politike që ka bërë në seancën e datës 10 korrik 2014. Ndërsa deputeti Astrid Veliaj akuzohet për ndërtim të paligjshëm të godinës së Universitetit UFO në Fier, institucion në pronësi të deputetit demokrat. Hetimi për procedimin tjetër ndaj shtetasit Astrid Veliaj ka nisur në bazë të kallëzimit të një qytetare nga Fieri, e cila pretendon se subjekti UFO SHPK ka ndërtuar në mënyrë të paligjshme në pronën e saj një ndërtesë 4 dhe 6 kate, me një sipërfaqe prej 11.000 m2. Tashmë është gjykata e lartë e cila do të marrë në dorë dosjen ndaj tre deputetëve.